Nai her, Chris ka dhët është vullneti i mirë. E me vullnet, vjen edhe përvoja. Unë kam ndihmuar për zhvillimin e komuniteteve në nevojë. Kurse unë, kam ndihmuar në promovimin e punës vullnetare të të rinjt. Sot, në vendin ton, puna vullnetare është rregulluar edhe ligjërisht. Krejt kjo punë e vullnetit mirë mua më dokumentohet në orë specifike. E përmes orëve të punës vullnetare, unë identifikohem si vullnetare e Kosovës. E te, çka ke bërë me vullnet mirë?